Pas recetës së lindës do të kthejmë vëmendjen ka një ngjarje që do zë vend në Kosovë gjatë këtij fund viti do të jetë Bienalja e Arkitekturës. Një mundësi e mirë për arkitektët e rinj dhe me ndoshta më thon senior që të tregojnë do thot punimet e tyre dhe të përfitojnë nga ky organizim që bëhet për herë të parë në Kosovë. Ne këtu në studio kemi dy udhëhecit më të lartë të Asociacionit të Arkitektëve të Kosovës, të cilët po i prezantoj Astrid Nixha dhe Arianit Logja. Mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Mirëmbrëma. Kishim nisë me Bienalen fillimisht para se të flasim pak edhe për disa problematika që ka Komiteti i Arkitektëve në Kosovë, për herë të parë një organizim ku do të mund të shprehin punën e tyre të realizuar apo edhe të mbetur në tentativë arkitektët e rinj dhe më me përvojë. Për me mujtë me këthy një farë digniteti profesional, se ashtu nuk po mirët kërkushme në e. Po mundohemi me organizu në dhanjen e shpërblimeve për 14 kategorit të ndryshme. Kategorit ka me pas se cila vend parë 2-3, për me u paracit një masovitet në ma në dhurim të një farë digniteti. Pse e kemi thirë si Bienale, pse pomenojmë që duhet me u organizu çdo 2 vjetë, se nuk kemi ndërtime që ashtë mdaja sa me mujt me mush 14 kategori për çdo vjetë. Qa është karakteristikë, ose qa përdojmë me bu si karakteristikë, është që për shpërblime ka me votu komuniteti jonë. Në më dojnë ka me votu antartë cilë të janë tregull të asociacionit. E hapun është për gjithë Kosovartë që kam punu, kur da edhe ku da. Në më dojnë objekti mundet me qenë në Kosovë ose ku da, edhe mundet me qenë edhe dikush tjetër që ka punu unë për Kosovë. Antarësia ka me votu ma nëjë për se cilin... Për një mundësi e mirë që edhe, të shijet pak edhe puna një farë mënyre e gjithë se cilit. Pase, ndështë gjithë arkitektë kanë bërë punë të tyre, i kanë promovu, por tani në një organizim dhe në një vlerësim, ta është një farë mënyre rritën ndështë edhe ajo gara për bëtë diçka edhe më të mirë. Nuk është krejt të gara që përdojmë me bu mes nesh, po përdojmë ma shumë për shamull mi jep një profesionisti, një forcë kur tullet edhe full para dikujna se ndyshe njësh ose ndyshe je ose paracitësh kur e kinish problem mas vetës, e ndyshe kur kërkush nuk pëdinas me të vlerësu. Në më thonë, ma shumë për promovim të arkitekturës edhe promovim profesional për ngritje ose jepje të një digniteti profesional. Ndërkohë do tjetë projektet më të mira për ndërtesat e banimit, administratave, arsimore, rekreative, të ndryshme, do thotë 14 kategori që nuk ka, do thotë, kufizime për kush të konkurojë. Jo, nuk ka kufizime, janë krejt mujnë me konkuru, arkitekta 3 vjetër nuk ka kufizime kohore, se herën tjetër kur të organizojmë, a e vjen 2020-ën, atëherë duhet me ufut vetëm objektet që ndërtu 18-20. Kurse tash e kemi, tash e kemi krejt që ka në arkitekturë të Kosovës. Kush do që ka punu deri tash? Po, pa tjetër. Nëse më lëndrin, asë pari falemderit për ftesën edhe për këtë punësi që në japë shtëpia ju në hapsinën edhe falemderojmë edhe juve dhe kohën këtë vënd për këtë hapsirë mediatike. Shfrytëzojnë rastin me përmend që kohës gjatja konkurimit është e limitum dhe në fund vitit, që do të thotë dhe në fund të dhjetorit, pastaj do të bëhet, si që ta sriti, për gjithë antarëve të asociacionit, një vlerësim dhe të transparent, me një numër caktum të votave. Ndërsa konkurusit është rast i parë kur kanë mundësi me konkuru pa limit kohë për projektet e tyre të përfundume. Edhe pse është një kategori e cila është nduket e para fundit, ku ka e mundësi për objekt të paralizum ose akoma në zhvillim e sipër. Po, projekti më i mirë i ardhshëm ose në zhvillim.
Kjo ide, nëse muj pak me laboru historiatin, nuk është hera parë. Ose kemi shumë arkitekt që nashruj dhe... Po pra, vlen mu përmend që do të thotë se Asociacioni Arkitektëve të Kosovës është një trashëgimi e cilë është edhe para luftës nga Shoqata Arkitektëve të Kosovës. Do të thonë është ka një historiatet gjatë, nuk është reformu tash në base është ristrukturu dhe me statutin e ri është bëma, që me thanë, ma operacionale. Dhe në këtë kuptim, për herë të parë organizojmë pas luftës një konkurs të tilë, për një çmim të tilë, i cili ka qenë edhe debat brenda nesha do tjetë si kur për para që kanë qenë 3-4 çmime, apo një numër ka qma i madhë. Do të edhe kemë pas debatin pro et kontra në mes të kryesis bordit pra tonë dhe antarëve tjerë të cilët janë delegat në bi 15 të tilë, dhe kemë vendosë që tjetë numër sa më i madhë i shpërblime, pikrisht për shkak të masovizimit dhe inkurajimit dhe të promovimit të profesionit. Gjithë shka është në funksion të profesionit. Ka këtu, akoma kanë debat në mesin tonë, po mendoj që duke qenë njësë ma parë, në base nuk është ma perfektja, po mendoj që korrigjohet në mjërë 20. Sakt. Po, dhe sa përmeni që kjo organizim është një farë mënyre për të promovu punën dhe për t'i dhe një mirë njohje Arkitektit Kosovar. Arkitektit Kosovar, si është situata mrena komitetit arkitektëve, keni edhe ju problematikat e juaja, për licencimin e arkitekt dhe një proces që e kërkonit prej kohër, si që ndronë kjo? Të mbërë... Okej, po vazhdoj. Pikrisht, pra, këtu ndërlidhet edhe problematika kryesore profesionit tonë. Profesionit tonë është një prej, nëse zgaboj, një prej 19 profesione në bazë të ligjit të regullimit profesionet të regulluar, ndërtet. Dhe ne jemë nga të paktit në Republikë të Kosovës, të cilët nuk jem të licësun nga shtetë jënë, kalun pra 19 vite prej mas luftës, ka pas dyher iniciativa, 2004 në kur ka qenë ligji i parë i ndërtimit pas luftës që është bë, dhe pas taj kjo 2012, ka pas një iniciativ njëherë, kriju disa prej organizme vlerësuse tjera tjera, pas taj proces është ndërprej. Në momentalisht që ashtja licencimit ngellet në kuadrë të proceseve të MMPH-s, Ministrisë pra të Ambientit dhe Planifikimit Opsionor, e cila du t'i kryoj para kushtet, mekanizmat, me ligjin, në fakt me aktin, udhëzimin administrativ për licencim të profesionistëve, i cili nëse zgaboj ka qenë në nënshkuar për Ministrit Gashi, Dardan Gashi 2011, deri më sot nuk ka pas pak disa lëvizje, për faktin që du t'i kryojt edhe një organizm tjetër, që është Oda Arkitektëve. Pra ne jemë si asociacion në mbrellë, në Kosovë, me sa di une, vlesohet që janë dikun mbi 2000 arhitekt. Në kuadrin tonë, jemë obrel me përfacim të mbi 10% të tynën, kemë më te përse mbi 200 antarë. Dhe kjo përfacim, joni, do më thonë, jo që nga bën krenar, po ne jemë të vetmit që mbrojmë interesin si të tilë të këti profesionit. Po sa para se problem mos licencime, është ndërsa një kaos brenda, në komitetit arkitektëve? Që ta marrë një digresion shumë shkurt. Mos qenë i licencuar, mundëson që gjdo kush do të thotë si ta kryu një fakultet, e Astriti thotë s'ki nevoj nga një rras fakultet me kryu, si studenti bachelor me 3 vjetë, si kuraj që është me 5 vjetë, apo që ka qenë inxinjeri diplomu me tjera tjera, që është ekuivalent i 300 krediteve të transferit evropian, si kuraj që është magister apo doktor shkence, si kuraj që ka projektu 20 vjetë, në treg të lirë të gjithë konkurojnë pa kur farë problematike, do të thotë. Kjo do të thotë, një mjek i praksis për gjithshme, pa kur farë problemi mundet me hy në saltë operacionit edhe me bo operacion zemë, do të thotë. Kjo të aman mas mire e përshkrua ndështë këtë problematikë. Kjo realitet fizikë shifët në bukurit të shtetë. Po, zështë Nizja. Adin që është një sen, është që krejtë këto jënë të përzime me pazare politike. Pse? Mas luftës është dasht me ndërtu shpejt se objektet jënë dhënë me qira. Me ardhë, me napyt neve, duhet me kalu një kohë se duhet shpejbo projekte, me mendue, me shku me marrë leje, me i bo dhe procese, edhe kur ju kemi paracit si penges, e ka ne krejt. Shumë polypin, da. Polypin me kalu kohë e madhe, me menu, që ka me bo, e tash... Spelojnë Kosovën me përparu. Sa për bjenë 18-20 vjetë sa për bëhet mas luftës, për bjenë puna që për këthejet apet krejt në rishqyrtim. Qka përduhe me bëhet, për shemull tash e kanë obligim me i nënshkru disa
bashkëpunime me shtetet e rajonit edhe me EU-n, qëto pjesë të stabilizim asocimit të profesioneve të mbrojtura, që na jemi me profesion të mbrojtur. Jo, grupet nër administrore, se për ndërprej astritin, do dhënë të cilat iniciativa është prej Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, ku do thot tutje le të vazhdojnë, ajo është iniciativa e cila ka qenë dhe tash është do thot në kuadër të kësaj njohje, apo ndërnjohje të shteteve të Ballkanit Perëndimor. Po? Tash ka mundet me ndodhë. Mundet me ndodhë, ose duhet me unë nënshkru një qasë dokumenti. Na nuk kemi licenca. Kretata të regionit kanë asë licenca. Edhe tash vjen një investitor, ose vjen një investimi bashkësisë evropiane. Mundet me qenë edhe sala koncertale, mas i veç duhet me i në fara se ma aktualja. Edhe e lypin njerën që ka licencë, se e ki nënshkru një varë dokumenti. Nas kemi, edhe vjen arkitektat prej shteteve tjera dhe marim punën këto. Qka përdu me thonë edhe tjetër sen, është që dikush dikur duhet me kuptu që arkitekti është mbrojtës ose promovus i zhvillimit ekonomik. Pse në se cilin prej projekteve na e bojmë një farë preventivit të materialeve që kanë me u përdur. E ti nëse promovën ndërtimin, prodhimin vendor, ti normal ju ndihman njerëzve për me prodhu ma shumë. Njona për i projekteve që përdojmë me bo vitin tjetër, është shpija 2019. Qka dhe me thonë kja? Përdojmë ju tregu krejtve politikës, qka mujmë me ndërtu na në vitin e 2019. Qfar shpije mujmë me ndërtu? Asë nuk përdojmë shumë sene, edhe ato duhet me bo si dhurat, kemi me bo konkurs për arkitekta 3, Shtëpi Kosovare, do të thot, me prodhë Kosovare, është me rëndësi përmend. Me prodhime Kosovare. Me prodhime, qka ne prodhime. Po, vetëm që ne. S'kemi mi udhon, që përdi unë, gjamat kemi mi bo me gazetë, se s'kemi prodhim. Dhe disa prej izolimeve nuk prodhohen. Prodhojmë fotoqeliza, do më thonë mujë mi pështjelë krejt me energji solare, po... Qeremide s'prodhojmë? Jo, s'prodhojmë qeremide, s'prodhojmë shumë qka. Me lonë një shaj, dikun, dhe 2019, qa kemi mujtë me bo me prodhime vendore. E mas ne kjo, nëse shkon kështu... Po të ishte komuniteti i arkitektve më i organizuar, do të mundësoj subvencionimi i prodhuse vendorë, një farë njëre. Po atjetër, së është ndërlidhën, do të akademia, ku hynë do të sistemi shkollimit, që edhe këtu ka temë e debatit, pas taj ekonomia si e tilë, po dhe ndërtimi është një pjesëve në base edhe në base të vlerësimet ekonomisë dhe një ma profitabile në Republikë. Po sa është në anën tjetër edhe rrezik mos mundësia organizimit të komitetit artistik. Arkitektur. Të arkitektve. Edhe artistik. Po, që ati ofer, se artës, të arkitektura. Në aspektin e sigurisë ndërtimeve, do të një farë mënyre, e tha mirë edhe kolegu ju që, si kur doktori, nga një nivel i kufizuar akademik, të hy drejt në salë në operacione. Një farë mënyre, kush do ka mundur dhe projekte, në zemër të hapur, se projektimi është... që nesër pas nesër dhe të dalin probleme, veç kemi problemet shumë ta. Drenë me të tregu, na kemi të pregaditun, për kërkush nuk dënë me pa atasi, e kemi ligjin e arkitektit. Ligji arkitektit i përmledhë krejt këto që s'munët kush dënë me punu, e hup licencen, duesh me qeni sigurum për punën tonë e profesionale, i ka krejt pikat, po kur s'dënë, na gati e kemi, kur dënë dikush për me e këthyje dhe me i pru senet në vend, legislaturën e kemi gati. Po, qka pofolim na për qëto që ka ndodhë deri tash, nëse dikush, kur e kemi diskutu me këta Ministrinë e Mjedisit, për shambull legalizimin e objekteve që jënë të dërtu me paleje. Na kemi lypë për se cilin projekt, se cilin dërtes që donë me u legalizu, me u ditë kush e ka punu. Më s'mu ditë, nëse unë e kom bua në një, le të shkruat që e kom bua dhe le të dhjet që e kom bua. Se nëse e evidenton kush e ka punu,
atër mund është edhe me e dit, a ka mundësi me pas në i gabim, a s'ka mundësi me pas në i gabim. Se si e til, vetëm me u legalizu, e ata nuk e kanë pranu këtë propozim. Nuk e ka, nuk, lypin me pas... Dojen, me qitë pa, qatate, nipen... Ta shlypin me bo, grupe të cilat, kanë me shku me incizu objektin, edhe kanë me ardhë me dorzu një projekt që është i marum. Vesh duhet dikush me vjep për dhe cipër ato. Oke, Zënica, të të loqe, e falenderoj shumë për kohën që ndatë, më shumë fokus pathën ka Bienalja, por do t'i kemi edhe herë tjera për të diskutuar edhe më në thellësi për këto problematika, që ndoshta janë në hije të shumë zhvillimeve, por në anën tjetër kanë një rëndësi shumë madhe për gjithçka që ndërtohet në vendin tonë. Vjen edhe koha jonë kur Tallavaja e ul zonin pak, se momentalisht është shumë zhurmë. Shumë zhurmë, okej. Faleminderit shumë. Ndërkohë patëm pra në fokus Komitetin e Arkitekteve që do të kemë pra Bienalen dhe gjithë ju arkitekt të rinë e të vjetër keni mundësi që të tregoni punimet e juaja. Ndërkohë tani shkojmë me një material nga 2000 fotografi, vetëm 72 prej tyre të shkepura në vendet të ndryshme të botës, do të ekspozohen në edicionet 8 të festivalit të fotografisë Prifoto që mbahet në Preshevë. Shohim këtë material të Kreshnikut e kthehemi me edhe një bisedë tjetër, do të kuptojmë më shumë detaj se çka do të ketë në kineman kryesore të kryeqytetit të Kosovës, Cineplex.